Shikues të nderuar, jemi kthyer në pjesën e tretë të Vila 24 për ditën e sotme për t'ju treguar një histori dashurie të madhe, pasioni, dhimbjeje, vuajtje, e gjitha kjo mbi puante. Do të sillet një histori e bukur në teatrin e operas dhe baletit sonte dhe nesër. Në skenë do të jenë dy balerinat e parë të këtij teatri, Gerd Vaso dhe Nada Hoxha, të cilët me një produksion të gjithin të realizuar nga ata vetë me një bashkëpunim të huaj italian, po do të zgjerohemi më tepër sqarime të tjera. Do të kënaqim publikun Ardashës që jam e bindur që do të dynden sot dhe nesër në teatr. Kemi të ftuar në studio Enadën. Enada, mirë se erdhe. Faleminderit. Mirë se u riktheve në Vila 24, gjithmonë kënaqësi që të kemi këtu. Gjithashtu kënaqësia është e imja. Do donim shumë ta kishim dhe Gertin, meqense është jo vetëm bashkëproducent, po dhe protagonist, po. Sigurisht, po Gerti po vazhdon provat, un kam marr leje. Emocione? Sa të duash. Plot. Emocionet nuk rreshten asnjëherë, sidomos kur bëhet fjalë që në këtë rast ti vetëm protagonist, por edhe si producent, edhe ajo që vlen për të përmendur është që është me rastin 20 vjetorit të karrierës. Të karrierës tuaj? Po. Të të dyve? Në skenë, po. Gerti ka më shumë vite, po 20. Po, jeni dhe keni 20 vite karrierë. Edhe pas 20 vite shu prap keni emocione? Po. Unë mendoj që një artist, po nuk pati emocione, nuk duhet të quhet artist. Megjithatë, ndoshta unë bëj një çik përjashtim se kam ndoshta më të egzageruar se të tjerët, mendoj. Por që ndodhi që më bën mirë ky emocion. Nada, na trego pak si lindi ideja. Duke diskutuar me njëri tjetrin në shtëpi vendosët bëni një produksion me rastin e 20 vjetorit të karrierës, urime edhe shumë vite të tjera. Faleminderit. Sigurisht nuk nisi rastësisht. E kishit bërë një plan, domethënë. Të themi plan. Jo, nuk nisi rastësisht, e kam fjalën këtu që ka një vit që un tash nuk jam shumë prezente në teatr, në kuptim në skenë. Dhe, më thënë, ky vit më bëri që përveç se të themi e kam vuajtur mos dalje në skenë, sepse jam mësuar dhe isha mësuar të isha në skenë gjatë gjithë kohës, por që më ka bërë të reflektoj, të mendoj, të kuptoj shumë gjëra, edhe mendova që ishte momenti i duhur që unë duhet bëja diçka që të isha në skenë. Dhe thash më mirë se një produksion, më thënë, i menduar dhe ideuar nga ne, nuk kisha si të ndodhë dhe, më thënë, nuk kisha ku të gjeja një mundësi tjetër. Kështu që unë them falë edhe shumë personave që besuan, ose besojnë akoma kene, na duan, pa mbështetjen e tyre, ndoshta ky produksion nuk do të ishte bëri mundur. Për të tërë, unë jam mirënjohës dhe i falenderoj. Kush janë këta që më mbështetën? Mund t'i përmend. Patjetër. Ka persona që duan të mbeten edhe anonim, sepse nuk jam mësuar që t'i përmendet emri shpesh. Pra nuk janë të botës së teatrit? Jo. Janë sponsor privat, domethënë. Po. Që me shumë dashuri vërtet edhe me shumë kanë qenë të impenjuar me ne deri në këto momente. Dy balerinat e parë të teatrit të operës së baletit bëjnë një produksion privat të sponsorizuar nga kompani private dhe sjellin në teatrin kombëtar. E kuptuam pak a shumë sepse njerëz të shamirës, të themi. Tani na fol pak për shfaqjen. Thash në fillim që është një histori e bukur dashurie dhe dhimbje, Nada po ma tregonte përpara se të hynim transmetim. Është vërtet. Ky Fedra ka kohë që të themi është një dëshirë e koreografit Fredi Francuti me të cilin neve po bashkunojmë dhe është koreografia e tij, skenografia ideuar prej tij, kostumografia, muzika shumë e bukur, sigurisht e përzgjedhur prej tij dhe të themi që kishte një 2-3 vjet që kur ka nisur ta krijoj si balet, i cili ma propozon të shpesherë që Enada, unë kam nisur këtë projekt dhe kam nisur gjithmonë duke të menduar ty edhe Gertin dhe unë them, ku ka fat më të madhë ku një koreograf në nisjen e ti të punës e ti të mendon dhe kryon për ty. Sigurisht nuk kryua momenti sepse angazhimet kanë qenë më të sigurisht, isha me Traviatën atë kohë, dëshira ishte shumë e madhe dhe Gerti ti lindi ideja, tha, pse të mos të trasim në këtë moment, ku është dhe një vepër komplet e panjohur për publikun. Quhet Fedra. Fedra, dhe ka një histori jashtëzakonisht të bukur, por dhe shumë të fortë emocionalisht. Pra është një dramë fuqishme. Dhe thash, pse jo? Kompania është e tërë, pra, më thënë, janë të tërë italian, protagonist jam unë dhe Gerti të themi shqiptar, sigur. Që edhe në këtë rast, edhe në jemi përsëri, janë përsëri bure grua.
dëshira do të ishte shumë dhe ishte madhe që të kishim në këtë produksion edhe balerinë të tjerë shqiptare koleg. Në fakt isha të të pyesja, pse nuk keni zgjedhur të bashkëpunoni me kolegët? Jo, dëshira ishte siç po shprehem dhe por të themi të drejtën, të tërë kolegët tan kanë qenë të impenjuar në teatr me shfaqje dhe kështu që ishte pamundur, oraret kanë qenë të tej zgjatura deri në 4, kështu që ishte pamundur nga atyre. Pra ishin shumë të angazhuar. Shumë të angazhuar. Juja propozuar. Por që sigurisht në produksionet e ardhshme do të jenë pa diskutim me balerinë dhe kolegët tanë. Pra nuk është ky produksion i parë dhe i vetëm juaj jo, personal të unë themi. Mendoj që vazhdojnë. Po, pa diskutim. Na e kuptam. Kështu që në ide tona, në impenjime tona, ose të themi në ato çfarë po mendojmë janë krimtarit që do t'jenë krejtësisht tonat. Mirë, ta rikthejmë edhe një herë vëmendjen te Fedra. Fedra. Të flasim pak për këtë histori të bukur. Bëhet fjalë për një çift të ri, për një martesë të re, e cila nis, të themi që në natën e parë nis keq. Aha. Atëherë, ta nisim që Fedra, duke qenë se është komplet një vepër e panjohur për publikun ton, atëherë është një histori mitologjike, por që koreografi Fridi Francuti e ka sjellë në vitet 900, pra në kohën e fashizmit. Pra, edhe kostumet të dhe kostumet do të jenë të asaj periudhe. Sigurisht, Teseo është një ushtarak me një karakter të fortë, dihet luftarak, sigurisht me aventurat e tija, por që vjen dhe pas dy martesave, kjo është martesa e tretë me Fedrën. Sigurisht, ai ka përveç se një karakter të fortë, është edhe pak arrogant nga natyra, edhe pse hera herës do ta shikojmë. Ky është Gerti. Ky është Gerti, do të vijë edhe dëshiron të thënë të jetë edhe romantik ndaj nusës së tij të ardhshme. Fedra mjaft e ndrojtur, vjen nga një familje shumë fisnike. Dhe kjo jeti. Dhe kjo jam unë. Dhe sigurisht Teseo, pra roli i Gertit, nga martesa e tij e parë trashëgon pra një djalë që quhet Ippolito. Sigurisht martesën e tij pra me nusën e tij perëndeshën Afrodit, e cila është perëndesha e Amazonës. E Amazonës. Dëshiron që në natën e parë, siç e thatë edhe ju, që aty fillon. Duke qenë që Fedra ishte kaq e ndrojtur dhe kaq edhe pse shumë e dashuruar pas Teseos, e refuzon në natën e parë dhe Teseo preferon të thrasë perëndeshën Afrodit, e cila është perëndesha e bukurisë, e dashurisë, e sensualitetit dhe po këtë natë i kërkon Afroditës që t'i mësoj artin e bukur të dashurisë edhe djalit të tij Ippolitos. Mirë po, ajo refuzohet nga djali, pra nga Ippolito, dhe ndihet mjaft ofenduar dhe atëre do ta akmerret duke hedhur mbi Fedrën një dashuri të çmendur, një pasion të çmendur për Ippoliton, pra për të djal, për djalin e të shoqit. Pra për djalin e të shoqit. Fedra, do të thon ti dashurohesh me djalin e Teseos, të themi, po themi të Gertit. Po. Dhe kjo është një dashuri kaq e fuqishme sa, do të thon ajo kalon në çmenduri. Por që nuk arrin dot ta ketë, domethënë të Ippoliton ta ketë të vetin, sigurisht Ippolito është i shokuar nga kjo dashuri sepse thotë kjo mamaja ime e dytë. Por që duke qenë se refuzohet edhe nga Ippolito, ajo kalon vendos që ta hakmerret ndaj tij, duke e dënuar me vdekje. Dhe sigurisht shënon shkruan një letër kur i thot bashortit të saj që është përdhunuar nga Ibiri. Dhe më pas vetë vritet. Një histori shumë e fortë. Është e fortë, vërtet, ndoshta nga e folura, nga e thëna ime, nga shpjegimi, më thonë... Po në balet, besoj për në balet, vjen vërtet shumë emocionuese, shumë e fuqishme. Është, ka qenë një koreografi e lodhshme, sa po keni punuar për të realizuar? U bë 3 javë që punoj mbi këtë koreografi, do të thoja që sa e vështirë si koreografi, më thonë, lëvizje detyrimisht duhet të ekzekutohen sa më pastër, sa më bukur, por ajo që është më vështirë është ana e interpretative. E kuptoj. Nga një vajzë shumë e ndrojtur, e dashuruar, më pas kalon në një dashuri të çmendur. Pra duhet të jesh pak dhe aktore. Pa diskutim. Pak si shumë aktore. Pikërisht, jo për këtë shkak zgjodhi dhe Fedrën, koreografi Fredi Francuti, duke parë, domethënë, eksperiencën tonë të gjatë në skenë dhe tha është një rol që kërkon një pjekuri artistike, sepse nuk është e thjeshtë për t'u luajtur dhe për t'u interpretuar. E kuptojmë. Kujtojmë edhe një herë që sonte dhe ne
nesër në Teatrin e Operës së Baletit në orën 7 të darkës, pra në orën 19, një mënyrë shumë e mirë për të kaluar një mbrëmje ndryshe dhe për të parë këtë histori shumë bukur që mua më intrigon vërtet shumë, duke e dëgjuar kështu, po besoj që do të jetë shumë herë edhe më e bukur e parë në skenën e teatrit me lëvizjet e Gertit, Nadës edhe balerinëve të tjerë që janë të gjithë të huaj. Për mua Jona do të jetë dëshiroj të jetë një festë e madhe, sepse thash është me rastin e 20 vjetorit karierës, dhe sigurisht në unë dëshiroj që publiku të jetë ai që ka qenë gjithmonë në shfaqjet e mia dhe të Gertit, dhe do doja që të ishim pranë nesh atë natë. Në fakt, desha të të pyes, duke qenë se është produksion privat, a e ke ndo pak frikën që ndoshta ju si në shfaqje që organizonve teatri, njerëzit nuk do dynden ai shumë, apo do të kalohet? Çfarë pritshmërisht ke përsonte? Po, unë të them të drejtën, nuk kam bëjtur asë njerë zhgënjur nga publiku. Por sigurisht që gjithmona janë këthi është që do të vinë, do të ndjekin. Do vinë. E kujtojnë dhe njerë. Anë këthi im vazhdojnë të jetë, por sigurisht, më thonë, kam besim që do vinë. Më kanë, gjithmonë më kanë përkrahur, më kanë mbështetur dhe mbështetja kryesore për mua është publiku. A ke ti një mesazh të veçantë që do të përcjellësh për gjithë publikun që na ndjek në këto momente? The që ke besim që do të vinë, po realisht, pse duhet të vinë, të blejmë biletën edhe ta shohim të shfaqjen? Pse do vinë? Po nëse unë sapo e thash që ajo na do të jetë një festë për mua. Sigurisht për një vepër që është krejt e panjohur, dhe pse jo, ta kem fatin ta njohin në këto dy net, sepse nuk do të rijepet më. Ka një muzikë shumë të bukur, skenat shumë të bukra, kostumografia shumë e bukur. Jemi ne ata që na kanë dashur dhe na kanë pëlqyer gjithmonë. Kështu që unë mendoj që do të japim më të mirën tonë në këtë rast, në këtë festë të bukur. Por nuk e di, unë e quaj festë atë natë. Kam ftuar shumë kolegë, kam ftuar shumë artistë. Duke sigurisht larg, por në fakt është shumë afër. Por që nuk e di, dua të festoj me ta, sepse janë ata që kanë qenë ose janë ata që më bëjnë që të punoj dhe të jem në skenë. Janë ata, është publiku. E dashur, edhe diçka të fundit, the që është produksioni juaj i parë, ne këtë e dim, po na the që edhe do të ketë edhe produksione të tjera. Keni bër më konkretisht ndonjë projekt për një produksion të radhës apo do prisni shtatorin, do prisni sezonin? Sigurisht, do të pres sezonin tjetër. Do të jenë thash koreografi të ideuara dhe të menduara mirë nga unë dhe Gerti, pra do të jenë krimtaria, do të jetë Jona e tëra. Sigurisht të ideuara dhe kostumet edhe gjithçka, sigurisht janë hedhur në letër, por presin të marrin formën e dur. Por mbas Fedrës jemi të ftuar në Rai Uno, në një program shumë të bukur dhe shumë të ndjekur, si që është Una Notte per Caruso, që është një spektakël i veçantë me këngëtar shumë të njohur italian. Është live? Live. Do të regjistrohet dhe më pas jepet në gusht. Në gusht do të jepet. Në gusht. Kështu që ne jemi të ftuar speciale atë natë, sigurisht vim nga sa bukur. Të ftuar nga një koreograf, po tjetër shumë i njohur në Itali, Vula Sungani, i cili do të bëjë një koreografi apo sa fat për mua dhe Gertin. Sa mirë, ne ju urojmë shumë suksese, do t'ju ndjekim sot dhe nesër në teatr, do t'ju ndjekim dhe në Rai Uno, edhe në të gjitha produksionet të tjera që do të faleminderit shumë. Duke falenderuar veçanërisht ty dhe Gertin për 20 vite emocione që keni dhuruar në skenën e teatrit, në ekranin e vogël të televizionit dhe jo vetëm, suksese akoma dhe më shumë. Faleminderit juve dhe falenderoj edhe një herë të tërë ata që bën të mundur këtë produksion. Mirë, me gjithë këto falenderime, që janë dashamirëse dhe shumë të sinqerta, ne jemi në fund të programit edhe për ditën e sotme. Një falenderim i veçantë shkon për gjithë ju që na ndiqni çdo ditë prej mëngjesit deri në mesditë në Vila 24. Faleminderit që jeni pjesë e shtëpisë tonë. Faleminderit Solan që kujdeset për veshjen time, duke ju uruar një fundjavë të bukur, të qetë, me pak plazh, pastaj në darkë me pak teatër. Ju ftoj të kthehemi sërish bashkë të hënën në Vila 24 dhe me mua të premten. Mirupafshim.